meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thell në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që tham i ka dhënë falas? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salati wa temu teslim ala nebina Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi e gjmajin. E falenderim të madhin Zot, me falenderimet më të mira që i takojnë ati, përshëndetim i profetin ton dashur Muhammed Mustafa aleyhi salatu wa salam, me mirësit dhe begatit të madhin Zot që ofshin bi gjithë njerëzit e mirë, besimtare apo besimtare, muslimane apo muslimane, njerës të ndershëm, deri në ditën që do të dalim për para të madhit Zoti qofshim falë. Sot shpresoj që ta përfundojmë historinë e Jusufit a.s. Po në shkon vaza e gjasht, dhe në një që se ka lexuar një herë thotë do të jetë gjysma Kurani surë Jusuf. Aq u zgjatëm ne, ndoshta në disa detaje që ishin nevojshme, po besoj ka ardhur koha që me mbyllë. Thot Zoti gjithësis, wa gja ikhwatu Jusuf qad dëkhëlu alejhi fa arrefahum wa humlehu munkirun. Thot, erdhën vlezit e Jusufit kur filloj 7 vjetë që i cili ishte i thatsirës madhe. Bota duke mos e ditë andrën që komentoj a i, duke mos pasmar maset që ju dojshin gjdo shtetin atë ko, shumica e botës ngelën borxhlike e Egjipti asaj kohë, sepse ato i kishin magazinuar ushimin, edhe e kishin ditë që mas 7 viteve të begat do vinë 7 vite cilat do t'jenë shumë të vështira. Bota në këtë kohë ishte në gjumë, ishte hutuar, nuk e dinte, sepse i madhi Zot kishte dashë që ata ndër ta komentonte të vetëm Jusufi a.s. dhe vetëm Egjiptit merte masat. Në këtë kohë Jakupi a.s. vlezërit e Jusufit a.s. dhe i gjithë familja dhe fisi jetojshin Palestinë. Dhe thotë Zoti gjithësisë, wa gja u ikhwatu Jusuf, erdhën ato me mendimin që do të shkrim ke i pari e Egjiptit, të cilin nuk e njohim fare, s'kemi të bëjmë fare me të, sot familja jonë kanë ngelë pa ushqim, fëmijët tanë janë të rritur, dhe shpresojmë sa atje po gjejmë mundësi që të blejmë ushqim, sa të na shesin dhe të na japin, se u blejt atyre shumë shtrenjtë ushqimi. Jusufi a.s. me drejtsinë e madhe, vetëm ip të ushqim për një deve që ta mbushë atë më ushqim. Pra sa mund mbaj një deve ngarkuar? Nuk ip të shumë, sepse njerëzit nuk ja vetëm të këshi sot, kanë qenë gjithë kohërat. Se po të shi së shumë, e bëshin monopol dhe e bleshin 5 kë Jusufi a.s. dhe e shitëshin 50, si që ka natyrën njëriu. Jusufi a.s. me drejtsinë e madhe, shiste vetëm nga pak sa ajo familje të ushqete, jo të bote pazar dhe trektin kuris njerëzit. Kë ishte filozofia e drejtë e Jusufit a.s. në atë kohë, mrekullia ndodhi kur e udhën lezrit në bunar, i Zoti gjithësisi dërgoj Gjebrailin i tha, mos u mërzit, do vi koha që i madhi Zot do të shikoj ty, dhe ato do të takohesh me vlezrit tuj, ti do t'i njohësh se do jesh shumë lartë, ato do jenë shumë poshtë, si janë gjendja së të njohin. Edhe kështu ndodhi, hynë tek Jusufi a.s. Jusufi a.s. kështë elon njerës, për t'i dalu këtë fis ku kishte vlezrit e vet dhe i kishte thonë sa t'i daloni që ato janë vlezrit e mi, mi sillni mua personalisht, jo çdo kush e takon te Jusufin alayhis salam, se ishte i pari i botës në atë kohë. Ta kur ta daloni këtë fis dhe këto njerëz, mi sillni sepse kam unë hesap me ato. Thotë i madhi Zot, filloi bisedën. Këto janë komentet tani. Dhe nga zgjuarësia e madhe tani i gjë do ta themi që në këtë çast. Pak ka jetë më vonë, thot, u a kedhali ke kid nali Jusuf, thot Zoti gjithësis, këshu e mësum në Jusufin tani, kur u balavashu me lezit e vetë. Kur ato i bon intrigën, ishte i vogël, tani ishte rritë dhe ishte profeti madhë, i kështë edhon Zoti dhe pushtet madhë, në basë shumë sprove që ishim bo eksperiencë për jetë në ati të qarta. Ky plan që do flasim ne tani, është plan i Zoti gjithësis me profet në vetë Jusufin a.s.
I takoj dhe nuk i voli, a je dite mirë gjuhën, se kështë gjuhën e nënës vetë, nuk i voli, i folte me përkthys me gjuhën në që kishtë e Egjiptin atë kohë. Dhe i thoshtë ati përkthysit foli, merë përgjigje veti, e din të qartë që ishin duke foli atë, se kështë gjuhën e nënës vetë. Dhe filloj të i pytë, nga vini ju? Dhe i thanë, ato vim nga Palestina. Do të me ditë tani për babën e vetë, tha, si i keni prindrit? I thanë ato, mirë babaj është plak. Elhamdulillah, tha me vetë në vetë që i ka gjallë babaj madh Jakubi a.s. Sa vlezër jeni? Jemi 10. Kaq tha, po keni dhe më shumë. Kemi dhe i vlad vogël, por që babaj e ka merak, nuk e lënë që të lëviz. E vërtet i tha që është kështu apo jo? Se këtu në Egjipt tha, vinë njerëz për të blejë ushqim, po vinë edhe për menime dhe njete të këqija. Thjesht filloi të lozi me vlezërit e vet. Gjithmoni fliste atyre me përkthys. I thanë ato, për Zotin, se e shikoni Jusufin, pa e ditë që është vllai vet, e shikoni si gjën më të madhe tani se kishte ndorë ushqimin, edhe pijen, për t'i dhënë jetë. Atëherë i tha, thot Zoti gjithësisë, "Wa lamma jahazahum bi jahazihim qala atuni bi akhin lakum." Filozofia që kishte mësuar nga i madhi Zoti ishte që kishte i plan. Kur i provokoi vëllezërit e vet, qoftë i kujtohet në fillim thanë, "Ta vrasim Jusufin ose ta hedhim, ta marrin në bunar, të largohet nga këtu." Dhe pastaj kthehemi dhe bëhemi njerëz të mirë. Jusufi alayhiselam po i shikonte, sa vite kishin kaluar nga kjo ngjarje. Jusufi ishte i vogël, 12 vjeç. Shkoi pastaj në Egjipt, jetoi disa vite atje. Pastaj kur e futën në burg padrejtisht kaloi disa vite tjera. Pastaj doli nga burgu 7 vjet, ishin të begata, kaluan ato 7 vjet. Tani fillon 7 vjeç që kishin kaluar edhe disa vite 7 vjeç që ishte problematik, që ishte fatkeqësi e madhe. Domethënë kishin kaluar shumë vite dhe Jusufi alayhiselam i pa. Kto që do u bëjshin të mirë mbasi do mvritshin mua ose do mbëjshin dëm mua, janë bërë të mirë megjithmen, ato ishin bërë më të këqij. I provonte dhe i shikonte që ato kishin ngel me mashtrim. Ato i kishin smirën zilin kulminacionin e vet, nuk kishin ndërtu si njerëz. Se vllahë motër të begatoft i madh i Zot, nuk ka s'është kjo punë me mosh, kjo është me kuptim. Ke një 70 vjeç e gjen po bilardo. Ke 20 vjeç e gjen duke lexuar. Dhe ti të krijojt ideja që ky 20 është 70 dhe ai 70 ka ngel 20. Ke një musliman të pjekur që e ka kuptuar Islamin real, jo Islamin e medjave, apo Islamin e budallëqeve. Islamin real, mjaltin e madh që zbriti i madhi Zot Kur'anin famlar dhe rruga e mrekullueshme e moralshme, e dishme, e mëshirshme, e bukur e profetit alayhis salam. Ky është Islami që pranojmë ne, të tjerat janë prallla pasaj që i bën njerëzimi. Shikon një njeri 17, 18, i djalë 30 vjeç. Që është i sjellshëm, është i buzëqeshur, është i moral, që është i mirë, dhe shikon një 75 vjeç që akoma ngacmon femrat. Ky 75 vjeçarshi është adoleshent, ky adoleshenti ka pjekurinë atij që është i plak. Dhe këto, siç kishin qenë, nga që kishin vazhduar me rrugën e keqe, po i soi bile se ishte shtu e keqja. Se kur e hodhën Jusufin alayhiselam bunar, ishin akoma të ri edhe vet, pra mund të ishin 20, 22, 25 vjeç. Jusufi ishte më i vogël. Por këto edhe kur kishin kalu vite e vite njeriu, po nuk punoi me shpirtin e vet. Po nuk punoi me veten e vet. Po nuk u fut thell në besim, ngel po i soi, mos themi që duke kalu mosha shtohen veset. Kurse muslimani mirë, duke kalu koha shtohen virtytet dhe minimizohen veset. Jo se kthehesh në engjël. Por ke shumë të mira, ke edhe kusure që ti përpiqesh me i përmirësu ato. Dhe i pa Jusufi alayhiselam kishin ngel po i soi. Tani kishte planin e tij, tha, dëgjoni. Merrni ushqimin. Nga i ushim, gjithë se cilit marë i ushim dhe vene vetë, aj, sa për të ushqy. Mund të shkote 15 ditë, 1 muj, 2 muj ushimi që i jepte Jusufi a.s. Por tha, që të sigurohem unë për ju, që ju nuk jeni, s'keni arë në gjipë me qëllim të keqë, apo për të bërë në i spion lik, apo për të bërë në i dëmë dhe i këti vendi, erës tjetër kur të vini për ushim të masilni dhe vlajnë që keni. Ate të vogli, i tha, thatë që kemi i vla, po, masilni dhe atë, shikoj e të një. Dhe tham që ofse nuk masil një atë vla. Atëhere për ju s'ka më ushim dhe shko gjeni ushim. Ato s'kishe ku me gjetë, gjeni ku të doni, tha se tu në Egjipt nuk merë një më ushim. Pra e avu një kusht pa diskutushim që dhe e bishim vlajnë e vetë. Pse e bëri këtë? Dhe shikojmë rrugës e ishte sprov, ke i madhi Zot fuqiplot. E para e kështë e marë mali për vlajnë e vetë. E dyta do vazhdojtë e sprova për Jakubin a.s. E treta do vite si poshtrim për vlezrit e vetë. Pra ishin tre gjëra. Edhe shkojnë, kur i tha javuri kush që do ta bini vllajin e vogël, ato ishin siklet, sepse si do t'i thëshin babës, na jep Benjaminin e vogël, ta marrim në Egjipt me amanet. A kishte amanet babai i vet Jakubi alayhis salam kur ato e kishin mashtruar për Jusufin? Dhe i than Jusufit alayhis salam, do mundohemi, ti themi babait ton,
që ta marim vllajën e vogël, po e kemi vështirë. I tha, po e patët vështirë, as ushqim nuk ka, as mikpritjes ka. Ju e shikoni, tha që unë ju prita mirë. Ju respektova vetë personalisht. Gjithmonë ato, çdo gjë mund ta mendojshin botë që është vllai vetë me këtë sundim të madh. Jusufi alayhis salam vetëm këtë nuk e mendojshin ashtu siç e kishte lajmëruar i madhi Zot. Tjetër gjë. Besimtari i madh, Zoti na fal, se kur flasim për besimin, nuk tregojmë që jemi ne. Flasim për besimin dhe gjithë jemi ngar kush i kap standardet e fesë. Që i pa tjetër këtyre vlezërve të vetë? Sa më shumë i ishte shtu jeta, aq më shumë lakmiqar ishin bo për lekun. Dashur ishin lekun pa fund. Dhe kur e dhanat e lekun për ta blej ushqimin e gjipse ishte i shtrejnë, ju dritë dhe dora duke i dhënë lekun për ta blej. E Jusufi a.s. i pasi njerës të vegjel. Jusufi kështë gjithë botë në dorë se kështë problem. Këto kështë ngellë më të vegjel se kur duke dhënë ato lekun duke u dritë se po ikë të pasuria, se për ati kështë bo gjithë intrigat e jetës. Dhe i tha këtyre që kishte, atyre ushtarve, në mpunzve që kishte në Egjipt, tha, kur t'ja veni barën e ushqimit në bideve, vejani dhe lekët bashkë me to. Vejani dhe lekët, mos ja merë një këthejani. Se dite që kur t'ja hapshin atje ke shpia, do fluturëshin nga gëzimi, aqe këshin botën ato. Dhe këte e bëri dhe për një gjithë tjetër duke me ndu se ndoshta s'kan ekonomia dhe s'po kanë mundësi më që t'blejnë ushim. Do të me i taku pra vlezi, do të me regullu familjen e vetë, po kur i pa që ato nuk ishin përmisu, se që ndodhë? Thot, mjerë për atë që nënshmon fisnikun, dhe mjerë për atë që respekton njeri unë e prish. Mësa haro kur njetë, i këtë dëgjur shqiptarë sot që a thojnë, po s'na doli i buri mirë. Po pra se zditi me i dalu njerëzit. Kur e shef tjetrin fisnik dhe njëri të mirë respektojë maksimalisht, se po e lëndove atë e shpirë sa haron kur. Kur se një njëri që është i shkatrum, i prish, tirë, silesh mirë, a i thot, unë jam dikush, i prendaj silet mirë gu. Që fëso është mashtru, thot, ja hu dhe jërë, këtë këmë duke sa e hanë gjithmonë, ka e mashtroj gjithmonë. Prendaj mendoje mirë, se me cilin silesh, kur mos i pon pa drejtësi, si ati që është i mirë dhe i keqë, po kur ta bësht mirën, mendoje mirë, sepse a i që është njëri i keqë, nuk e kupton mirësin. Për këtë arsye, ja dha dhe të hollat që ato i blenë, dhe i thatë më vini e tjetër, bashkë me vllajën e juaj. Dhe këto ishin një sprovë shumë të madhe, shku nuk thënë familjet e veta, dhe i thanë babajt Jakubit të madhe, a.s. Thanë, e takuam të parin e Egjiptit na priti vetë. Jakubi a.s. ishe shumë i menqur, njerëzit më të menqur si përvaqë në tokës kanë qenë profetët, sa i pas ka priti pari e Egjiptit vetë, shne. Sa shumë shkojshim me bleu shim në Egjipt. E dyta i thanë, na pasë kush ishim dhe dyshoj ke ne. Tha, mos keni arbër në i qëllim tjetër. Dhe e treta, na vuri kusht baba. I tha, qëfar kusht i ju vuri? Tha, na vuri kusht që Benjaminin ta marim me vete e rës tjetër që a i të sigurot që ne se kemi gënyu dhe i kemi të reguar realisht për familjen tonë. Subhanallah, e la adhime, erdi rasti i dyti i sprovës. Jusufi a.s. i kështë hum nga trita i syve. Me vite të tëre që i përmëndëm ne. Dhe i tha, bive ti, erdi qasti që ato përshiojshin zulumin që këshin bërë. Tha, qëfar doni bitemi? 10 fëmijë kishte. Përveç Jusufit dhe Benjaminit. Çfarë doni? Tha vllajin se ne nuk jetojmë dot, po se morëm vllajin, nuk kemi më ushqim për jetën tonë. Tha si t'ju besoj kur më mashtruat me birin tim Jusufin? Si t'ja ulej dhe birin tjetër në dorën e juaj? Kur ju më keni mashtruar mua me birin tim të dashur Jusufin alayhis salam. Me gjithatë i pa kështu, ata ishin të vegjël akoma. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Me gjithatë i tha Zoti është mbrojtësi më i mirë. Ai është më mëshirues i mëshiruesve. Thojnë djetarët, fallahu khejrun hafiva, në këtë rast, ka përmend, ka thonë, Zoti është mbrojtësi më i mirë, pra s'kam shpresu në jërë ke ju se po mbroni qovë vllajën Jusufin, qovë Benjaminin. Kam shpresu gjithë jetën, dersa t'jap shpirë do vazhdoj, që mu mi mbronë familjen ti me i madhi Zot, as kusht jetë e përveshti, a i është mbrojtësi më i mirë, dhe a i qëfar është? A sa vunë bota vla dhe motër, të begatofti madhi Zot, sa vunë bota për këtë që ka thonë Jakubi a.s. E kanë thonë gjithë profetët. E ka thënë shumë profeti jonë i dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, tha wa huwa arhamur rahimin, dhe ai Zoti është më mëshirues i mëshirueve. Sa profeti me një rast ka thënë, Zoti është më i mëshirshëm me robin e tij, me besimtarin e tij se sa nëna me fëmin. I gjithë Kurani fillon përveç një sure Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit gjithëmëshirshmit mëshirëplotit. Zoti jonë i dashur i qofshim fal, është më mëshirues i mëshirueve. Kjo është shpresë e madhe që i vjen çdo besimtari dhe besimtare, që ka të bëjë me një Zot që është jashtëzakonisht i mëshirshëm, më mëshirues i mëshirueve. Një mëshirë ka zbrit në këtë botë, 99 i ka rujt mëshira për botën tjetër kur dalin përpara ti, dhe çdo besimtar dhe besimtare që ka besuar në të madhin Zot ka shpresë se do ta përfshijë mëshira të madhit Zot.
Andaj kur mos e mohate dhe njihate çdo ditë jetës tënde derisa ta japësh shpirtin. Dhe Jakubi alayhiselam, kush kanë qenë më afër me kuptim se sa profeti tha, Zoti është mbrojtësi më i mirë dhe ai është më mëshirues i mëshirueve. Por bijtemi tham, qofse edhe këtu u ndan. Kur shkuan i hapën ato thaset me ushqim, Jusufi ishte shumë i zgjuar, ja kishte vendos lekët prapë aty. I hapën ushqimin me i pasion të madh se ishte jeta, ushqimi ishte jetë natkoh dhe e hapën pastaj kur pan të hollat aty i shkuan prapë babait dhe i than babai, jo, shikoje çfarë njerëzish jemi ne sa peshë kemi, mirë që e sollëm ushqimin. Çfarë tjetër i tha Jakubi? Dhe të hollat nuk i kemi argjuar se i pas kemi këtu prapë. Dhe u nxitun kurse Jakubi alayhiselam mendoi. I pari i Egjiptit i pas ka pritur vet. I pas ka vendosur edhe sasinë të hollave ja ka kthyer mbrapsh. I ka thonë sillni dhe vllajin e vogël, Jakubi alayhiselam nuk u shlonte, po e mendoi thellë, tu ka i diçka tha. Tu nuk mund të jetë kaq e thjesht, gjitha këto elementë duhet mendu thellë sepse këtu nuk është çështja si me çdo kënd tjetër, ka një ka detaje në të cilat duhet mendu. Dhe i tha bijve ti, tha un ja u jap djalin e vogël Benjaminin me i kusht që ju do ma ktheni atë vetëm qofse ju vjen në një situatë ju s'keni ç'a të bëni. Pra që jeni para vdekjes ose smuani ose vdisni. Dhe ato ju betuan të madhin Zot dhe i than, pasha Zotin e madh, ne do të bëjmë të pamundurën, edhe jetën po që nevoja do ta japim dhe ty do ta kthejmë djalin ton Benjaminin dhe nuk do të ndodhi ajo që ndodhi me Jusufin alayhiselam, i dhan fjalën. Po fjalën se kishin dorë ato e kishte prisi i madh i Egjiptit atko Jusufi alayhiselam. Dhe erës tjetër marrin dhe vllajin e tyre Benjaminin. Dhe shkojnë dhe Jusufi alayhiselam i kishte vendos njerëzit aty që sa vishin, ti rekët i thotë mi sillni mua. Dhe prapi priti personalisht Jusufi alayhiselam. Fa subhanallahu alazim, sa e kishte marr mallja te për babain Jakubin alayhiselam dhe sa e kishte marr mallja te për vllajin e vet Benjaminin, edhe për këto, po këto ishin akoma të mbrapsht. Kështu që do të më i dhon ca mësime këtyre, kurse për babain që ishte profet dhe Benjaminin që ishte rrugë të mbar, aty i rrisin lotët her pas here gjatë gjithë viteve që ishte ndarë prej tyre. Dikush më tha me drejt, më shkruante kështu në Facebook, teoritë sociale tha se Jusufi alayhiselam merrte ushtrin apo edhe vet, edhe shkonte e takonte babain e vet, sepse plani po flasim edhe herë është plani hyjnor. Jakubi alayhiselam u sprovu me Jusufin, do u sprovot edhe me Benjaminin për të arrit gradat e mëdha të durimit të sprovës. Kështu kanë qenë profetët e të madhit Zot. Dhe futen tek Jusufi alayhiselam 10 vëllezërit dhe Benjamini. Kur e shikon Jusufi alayhiselam vllajin e vet, i mbushën syt me lot. Tha, i tha këtyre, i tha për këty si të foli. Tha, kush është këj 11? Vllai vet. E pa u gëzu shumë. Ai si drita dielli se ishin familje bukur. Tha, ky është vllai 11, i dhan përgjigje ato. Tha, nuk besoj. Prandaj tha, ju dilni jashtë se du të bisedoj me të. Dhe di që do më thotë njëjtat fjalë siç më thatë ju radhës që u kalum tjetër, do të më taku vllain e vet tek për tek. E thot Zoti Gjithësis, ulema dëkhelu ala Jusuf e wa i lehi e kha. I nëzori këto për jashtë, thot edhe ngeli vetë me vlajnë e vetë. Benjamini s'din të gjo. Edhe i afrohet, a i qudi dhe fari, pari e gjiptit. Se dite që është vlajnë vetë. I afrohet Jusufi a.s. pa i të rëguaj shumë e kështë e marë mali për vlajnë e vetë. Kale, inni e në huke, felat, të pëtë, isbim a kanu jef alun. E përqafoj dhe i rrisin lotët, s'po fliste dotë. Dhe Benjamini u çudit, si shpjegohet i pari i Egjiptit me këtë dashuri të madhe për mua, i pari i botës me këtë dashuri të madhe për mua. Tha in yana khuk. Tha mos u mërzito Benjamin, un jam Jusufi vllai jot. Subhanallahu elazim, është dridh. Se e para te ishte marr malli shumë, ato se dishin a është i gjallë apo i vdekur, jo i pari i botës. Dhe imagjino të dali vllai ti të shpresosh për pak ushqim, kurse ai ka gjithë ushqimin e botës në dorë, gjithë pushtetin e botës në dorë, le dashuria vllazërore që ishte. Tha mos u mërzit për atë që kanë bërë vëllezërit e tuaj. Pra duhet më fal, duhet më mëshiru, po duhet më dhon dëmsim. Dhe e përqafoi dhe u çmall me vllain e vet. Dhe i tha dëgjoj. Kto tha, po e them unë këtë tani pa ush kuptimi. Kto tha vëllezërit ton kanë ngel akoma të vegjël. Po mendjen e leku, po mendjen e mashtrimit, po mendjen e intriga, po e kanë mbulu veset. Po nuk u arritën njerë pjekurin me islam, me kuptim, me virtyt, me mirësi, me dituri, shu që këtyre do t'i japim leksion. Në të njëtën ko, i madhi Zot, kam dëshiru që të sprovohet baba jon Jakubi. Tha ti vetëm do të durosh, se ti do të qëndrosh me mua, kurse këto do të kthehen ke babai pa ty. Dhe i thot i Benjamini a.s. si ta bëjmë këtë, tha leje se planin e diun. Ke thasët që i vendosi me ushim në të vend, të 11, edhe vllajin e vogël,
Vendosi një kup të artë që e mbante në palatin mbretëror dhe ja vendosi vllajt vet vogël. Vllajt vet që ja kishte treguar planin. Dhe i tha tani ikni me begatinë e Zotit, se unë ja u dhash ushqimin dhe u binda që vllai juaj që e ka e vërtetë që jeni 11 vëllezër me radhë, pyeti u çmall me Benjaminin për babain, për Jakupin, për besimin, për imanin, mori informacion të plot. Kur ikën, mbasi ecën pak vet, i hypur mbi kal bashkë me eskortën e madhe që lëvizi Jusufi alayhiselam, i bllokon gjatë kufive që po dilçin nga Egjipti. Thot Zoti i Gjithësisë e shpjegon këtë dhe thot: Thumma adhana muadhdhinun ayyatuha al-ayru innakum lasariqun. Tha o ju që keni marrë devet me ushqim, dikush për ju është i cili ka vjedhur. U çuditën ato sepse as guximski edhe sigurt i shkonte në mend ku do vjedhin ato në Egjipt. Dhe kthehen dhe i thonë çfarë ka humb? Ne nuk na ka shkuar mend të bëjmë një të keqe. Tha jeni të sigurt që është kështu? Than as nuk diskutohet. Tham qovë se ajo kupe artë, apo prej floriri që ka hum nga i pari i Egjiptit gjendet këti kush nga ju, qëfar është dënimi për të? Ata ishin sigur që se ka bërë askush, tham qovë se gjendet, ligji jonë tha është që a i ngelë robë, a i ngelë i burgos të ka i cili i ka vjetë. Ka i gjithesh Jusufi a.s. Kur shkoj për t'i kontrolu ato, i zjuarësi e rralë, se nga që ato këshin lujtë kër ishte i vogël, kështa arkoha, ta nimi i dhomësim. I pakshu 11 thasët që kishin këto dhe i tha: Do kontrollojmë, tha, vetëm këto 10. Ai vogli për Benjaminin nuk ia vlen kontrollohet. Se çka ka bërë ai? Ato ishin sigurt. Jo, tha, edhe këtë kontrolloje. Si mund vjedhim ne? Ishin sigurt ato se i kishte ngjajt vetja gjithë kohës zgjut. A pse besimtari të begatoft i madhi Zot? E vetmja gjë që s'don lek të harxohet është truri. Pse se përdor? E vetmja gjë që nuk duhet japësh lek për ta harxhuar është mendimi. Pse s'mendon? Zoti Gjithësisë thret shumë herën Kur'an, a nuk logjikoni? A nuk perceptoni? A nuk analizoni? A nuk mendoni? I thret dhuratës nga më të mëdhajët që i dha krijesës njëri logjikës. Bën një vesagjist i zgjuar, shefi musliman naiv, nuk shkon. Është turp. Një njëri që është lidh me Zotin e Gjithësisë, duhet jeti kompletuar dhe në mbi të gjitha të ketë kompletuar mendimin, logjikën e pastër dhe drejtë dhe vizionin e qartë. Wathkur ibadena Ibrahim, Ishaq, Jakub, ulil ejdi ul absar, inna akhlasnahum bi khalisatin dar. Përkujton Kur'an, thot Kur'ani, Ibrahimin, profetin e madh, Ishaqun dhe Jakubin, babain e Jusufit alayhis salam, ulil ejdi ul absar. Njerëzit e fesë që ndrushme dhe vizionit të madh, ne i pajisim ato me një virtyt posaçëm për kujtimin e botës tjetër. Vizioni i tyre, kush shkon sot vizioni? Çfarë do bëjnë nesër? Shumë sa njerëz s'din çfarë do bëjnë nesër, ato dishin çfarë do bëjnë sot, nesër dhe dishin deri në botën tjetër kur do shkojnë në xhenet. Ky është vizioni i qartë, ky është i kuptosh një çështjet e kësaj bote thellë, jo hapur, jo gjëra që i shikojnë gjithë. Problemi është shikosh atë që thot Kurani, ta kuptosh vetësh një vizion në jetën tënde, një kuptim, një logjik të pastër dhe të fitosh. Mos harro kur. Një nga dënimet më të mëdha janë zgjarrën e xhehenimit, quhet se është janë 7 dyert e xhehenimit, një nga ato quhet Sa'ir, është zjarri i cili djeg fort. Kush do futen aty? Thot Zoti në Kur'an: "Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi Sa'ir." Ato që do futen këtë zjarr xhehenimit do thojnë: "Ti ishim nga ato që kishim dëgjuar dhe të kishim logjikuar atë botë, s'do ishim këtu. Ku do ishim? Do ishim në xhenet pra." Unë nuk e duroj dot i musliman që s'është i mençur. S'mund të bëj vaki. Çfarë Kurani, çfarë profeti? Çfarë profet është ke lexuar me vizionin e të shihë? Kur i erdhi Jusufi alayhiselam, shihet çfarë spektakli i bëri me to derisa i përmisoi. Dhe i hapi 10, s'kishte gjella ato buzëqeshin, nënqeshin, boshin ironi. A vetëm kur e hap Benjaminit, ato e dishin se ai mirë është ai, nuk i shkonte mendja kurrë që mund ndodhte diçka e tillë kur e hapën e gjejnë aty. Dhe Jusufi alayhiselam dha urdhër direkt, tha: "Merreni këtë sepse ky nuk do kthehet." Imagjinoni zullumin i madh që i kapi vëllezërit e Jusufit. E kishim bërë një dramë ndaj babait vet me Jusufin, tani erdhi rasti i dytë do u ktheshin pa vllajin e vet i kishin dhënë fjalën. Dhe dikush prej tyre i tha: "O i pari i botës, o i pari i Egjiptit." Se Egjipti ishte superfuqia e botës në atë kohë. Tha: "Merre dikënd prej nesh në vend të ti." Dhe Jusufi alayhiselam i pa me buzëqeshje dhe i tha: "Atëherë do të tregojmë të padrejtë. Si mund të marrum ty kur ky ka vjedh?" A bëjshin këto si të zgjut, në qëfë se ju kujtojnë fillim o babale, Jusufin të vime në etarë, këto mi të bëj lodra, e mashtrum babajnë e vetë dërsa e hodhën bunar. Ja pra këthejet. Zullumit ka pëqin këtë botë. Ka disa më fakt me drejtë, në qëfë se do qojë t'i kush për jush, do më thotë, po ka disa që nuk i ka pë zullumi. Edhe nga jërë që komendja aty që janë më të zgjut, ja hodhën Zotit ato. Se këshu i bjenë.
Ka ca që si kam faksi që kam i vlezit Jusufit. Në fakt, të janë më të këqit që ekzistojnë. Pse? Kur shikoj këtë mençurit Kur'anit, la'allahum yarji'un thot Kur'ani. Në qoftë se zullumi që bën të kapën këtë botë është mëshirë. Se ka dashi madhi Zoti qofshim fal me tregu që me zullum të kap zullumi, prandaj kthe se do të kapi zullumi madh në botën tjetër. Qofse shef dikush që i bishtëron jetës, bën zullum, bën padrejtësi dhe vjen situata që ai vdes pa e paguajtur në këtë botë, është më keq se si është dhënë ky leksion i kësaj bote dhe do shkojë në burgun e zjarrit xhenimit dhe kjo është e mbarur, nuk është në dorën tonë. Ti thua s'besoj botë tjetër, kush po të pyet ty? Kush mori dorën ty për botën tjetër? Ti s'pyet askush për kush pyet ty që erdhën këtë botë? Po për Zotin jam mërzish shumë tha njëri që s'linda në Amerikë. Kush pyet ty? Atë kisha lindi çik në Gjermani sa aty bëhet tjetër. Kush pyet? Si më tha njëri, si isha djali Michael Jacksonit, po them kot. Kush pyet ty? Po ishe djali Zevatit, jo i Michael Jacksonit, çfarë bëjmë? George Bushit, kujt dojsh ti? Kush të pyeti pra, kush të pyeti për këtë botë që do vishe, as në barkun e nënës ku do të krijojshe, nuk të pyeti as kush, edhe sa sy do të kishe, edhe çfarë mendje do të kishe, edhe çfarë konstrukti do të kishe, atëherë çfarë? Kush po të pyet ty për botën tjetër? Problemi është, a don të përgatitesh apo jo? Kjo është gjithë sapi. Çështja që i ka dhënë Zoti që sa pyet neve mos u fut për të ti, vetëm i ka shpjeguar dhe i ka qartësuar që ato do ndodhin. Ajo që na është kërkuar neve, ne atë duhet bëjmë. Dhe e mori Benjaminin. Dhe tani imagjinojeni se në qëfar sprovët madhe u futëm vlezit e Jusufit a.s. Dhe mëj madhi i tyre, thot Zoti, u pendu dhe i mblodhi vlezit e vetë. Ta o vlezir, na ka gjet neve zullumi Jusufit a.s. Na ka gjet neve zullumi vlajt ton që i kemi bo. Që atëherë që bëm zullum me Jusufit, i këshin dash vite dhe kjo leksion që i dha Jusufit. Gjitha to vite nga i zullum që qem duke vra vlajt ton, pikën e hajrit nuk e kemi bërë. Unë s'pe i lexoj gjitha jetët, po ky është kuptimi, se janë një sëra jetësh, jepi leksion në madhë, kush dolde t'i kthehet suër Jusuf. Sa nga zullumi që kemi bërë për Jusufin, që atëhere, as jesë kemi pa dritë njetë ma. Na ka zënë zullumi që i bëmë me vlajnë tonë, turpi madhë t'ja bësh vlajt atë. Edhe u pendun. Vlajnë madhë tha unë s'kthejmë, unë kam aq turp t'i dalë babajt për para, tha, sa unë zvi fare, po thojni ati që ndodhi në gjarja që ndodhi, ne këtë shikum, se qfar, sa e kuptun ato që ka i gjo këtu, se qfar ka ndonë në basa saj, në basa perdeve që pam ne, ata e di vetëm i madhi Zot, tha kthej unë se mu më vje turp, edhe do ri këtu tha se mos bëjnë e i dërman për Benjamini. Dhe kthejen ato gjigandi i madhë, Jakupi a.s. Gjithmonë thoshte i madhi Zot e dëgjon të fisi vetë duke thonë i madhi Zot ma kthej Jusufin a.s. Maruj ata atje ku është, jepi mirësi të mëdhaja ati ku është, miruj dhe fëmijët që kam, mi begato dhe ato që më janë shtrembruar nga rruga e drejtë. Dhe i thoj që ato të fisit vetë, se kaloi vit, kaloi 2, dëgjoj që du po dua, kaloi 5, kaloi 10, hajde e tolerun. Kur kaloi 15 vjet i thanë, o baba, iku Jusufi, kam mbaru çështje Jusufit, mos u lodh, mos e dëmtohesh për Jusufin. Tha, kale inni alemu min Allahi, ma la ta alemun. Tha, unë di atë nga sundusi gjithësis atë që ju nuk e dini. Dhe sa herë që e përmendë Jusufin i thoj që ato, o baba, po dëmtohesh. Tani sprova e Jusufit ishte e para kur i vin ato. I thojnë, o baba, tha, ku e keni djalin Benjaminin? E i dhimë t'in shpirt. Tha, Benjaminin dhe i tregun gjarjen. Tha, kjo që ndodhi, ja u zbukuroj shejtani nefset e juja. Zullumi që e keni bërë ndëri këtë ditë prap ju kapi. Por, tha, unë do të duroj në emrin e të madhit Zot. Dhe u këthy, edhe tha, u te ollan hu më kale, ja e se fala Jusuf. U këthy, thot, nga, për i fliste fisit vetë dhe u këthy, tha, ah, mali im për Jusufin. Dhe ju afrum disa prej tyre si mënt menqëri dhe i than, o baba jon, po e përmend aq shumë Jusufin, sa kemi frikë se po shkatruash dhe po shkon pleqëri thellë. Dhe në fakt filloj të ju dëmtu shikimi me zorë shikon dhe Jakupi a.s. Dhe i tha bivet vet i pa që ato u pezmatun, iku Jusufi ishim pendu u pezmatun për Benjaminin e pan që po ju ngushtot e jeta, nuk dinin më më ushimin qëfar dhe u bonte, tha ja benije dhe hebu. Feta hasesu mi Jusuf e wahi. Në kohën që njerëzit kanë qenë më pesimist se kur, profetet kanë qenë më lartë se kur, më optimizm. I kështë ik Jusufi, i kështë ik Shikimi, i kështë ik Benjamini, i kështë plak. Ku ka plakje për profetet? Tha ja beni e dhebu, feta hasesu mi Jusuf e wahi. O la te i esu min rauhi Allah, in e u la je i esu min rauhi Allah, ilal kaumul kafirun. Tha u bitë e mi, mësë u boni pesimist. Shkoni prap në Egjipt, shikoni për Benjaminin, edhe për Jusufin. Dhe mëse umni shpresën nga i madhi Zot, se shpresën e umve në popli që është jo besimtar. Dhe këtë rallë që ishin më të pezmatum se kur, më të penduar se kur, shkun prap në Egjipt dhe i priti vetë Jusufi a.s. Po këtë rallë kishin kapituluar totalisht. Babai e kishin lënë pa dy fëmijë e vegjël, vetë ishin në hallë të madhe ekonomik, turpi madhi vite, vllai madhi kishte ngelë në Egjipt, dhe kur i humbën gjitha shpresat, dolën përpara
Jusufit a.s. dhe i tha, na je pak ushqim, ne të shikojmë ty që je njëri u mirë. I tha Jusufit, çfarë keni? Tha, në haltë madhë jemi. Tha, vetës ju ja keni bërë. Pa e themë mund këte, po kjo është kuptimi. Tha, vetës ju ja keni bërë. Zullumi ju ka mundë. Tha, po ku e diti, do dhënë, u çuditën. Dhe i tha përkthyesit, ja është ti, tha, dil nga kjo, nga ky pallat, përkthyesit. Dhe subhanallah, u ngren kam. Edhe i foli me gjuhën e nanës, me gjuhën e tyre, me gjuhën që ishte rrit deri në moshën 12 vjeç. Tha, o vëllezërit e mi, çfarë keni bërë me Jusufin ju kur ishit më të ri? La haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Edhe ato tani e pan gjithë planin dhe kur e pan Jusufin alayhis salam, i foli dhe me gjuhën e vet, i than atij e Jusufi. Tha, un jam Jusufi dhe ky është vllai im, na ka begatuar i madhi Zot për besimin që kemi pas. Inna huma yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al-muhsinin. Tha, un jam Jusufi, ky është vllai im, begatitë e Zotit ndaj nesh ka qenë pa numërta. Kush është i devotshëm dhe duron, Zoti s'ia humb punën njerëzve të mirë. I than, ana ke fal vllai jon? Ana ke fal? Dhe këtu vjen mëshira profetike. Tha, la te thrib aleikum al-yawm, o vëllezërit e mi. Gjithë kjo që ju bëra ishte leksion për t'u përmirësuar. Sot s'ka qortim për ju, Zoti ju falt. Ai është më mëshirues si mëshirues. Siç folte Jakubi, folte biri i vet profet Jusufi alayhis salam. Dhe i than ato, o baba. O vllai jon, babai i ka ikë shikimi. Është edhe ai në pleqëri, tha mos u mërzisti. E hoqi këmishën e vet. Edhe i tha njërit prej tyre, nisu më shpejt njërit prej vëllezërve, ishte më i fortë, më i shpejt. Tha, kur shkosh, lajmëroje baban. Mere këmishën dhe hidhja të kësytë se i vjen shikimi. Dhe babajin, fisin komplet, zbjerin e gjipë se kam fol me mretin e madhë, do t'ju begatoj i madhi Zot, e kam bler një tokë të madhe për ju që do t'jetoni të këndshëm dhe të mirë. Tani gjë e më madhe. Dashuria e babajt për fëmijën është e pa diskutueshme, po ne shumica prej nesh nuk e kanë kuptuar kur largohet për vite, për vite. Kjo ngjarje po ndodhte, e mori këmishën ai dhe hypi në kalin e tij apo në mjetin e tij për të shkuar tek familja e tij, ishte relativisht udhim jo i shkurtër. Kur subhanallahu el-azim, Jakubi alayhis salam vesh me veshje të bukur, ishte parfumos dhe doli në borën e shtëpisë i gëzuar, duke thënë elhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwata illa rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Falënderimet pa fund për të madhin Zot sunduesin e gjithësisë, nuk ka forcë dhe fuqi vetëm tek ai, përfundimi është për devotshmit. Lafdrohet edhe madhërohet të madhin Zot derisa umblot fisi vet. I thanë, baba, çka ndodh, ç'është ky gëzim i madh? Tha, e ndjeva erën e birit tim. Allah, Allah ishte i më i lartë. I thanë, si e ndjeve? Të kujt? Tha, e ndjej që merdi era Jusufit, që kam vite e vite që se ndjej erën e birit tim. E gjiduriha Jusuf. Po i gjej. A i keni parasysh ai që është që ka fëmi, kur e përqafon fëmin ka jertë veçanë, çdo fëmi. Është aroma më e mirë se çdo dorant kudo që qoftë në botë. Çdo erë mirë, çdo dorant është asgjë në krahasim me erën e fëmisë. Jakubi alayhis salam e kishte pas puth Jusufin alayhis salam dhe i kishte mbetur atin me mojnë e tij era e fëmisë vet. I madhi Zot tregon në tefsirët e Kuranit që kur hypi Beshiri, ai që do i çonte lajmin e gëzueshëm që Jusufi është gjallë, i tha erës, dërgoja erën e birit ti, profetit madhë Jakubit, profetit tim. Dhe era e muri erën e Jusufit a.s. dhe ja dërgoj dhe ndjeju aromën Jakubi a.s. Tha, unë ndjej erën e birit tim. I than ato, o, baba i jonë, do shkatrohesh duke e përmend Jusufit, shikojen që farë grade për na fletë dhe për erën e ti. Tha, unë di nga i madhi Zot atë që ju nuk dini. Dhe mbas i kaloj koha e udhimit e erdi dhe ai nga largë, baba, nga largë, u dëgjote ushtima e zërit ti. O baba, po të vi me një gëzim të madhë. Dhe doli Jakubi alayhis salam i sigur tashmë në lajmin e madhë. Dolën dhe fisi i vetë që se besojshin kur. Dhe ai nga largë thë, o baba, Jusufi është i gjallë, Jusufi është i gjallë. Qfarë bon musimani, majti shëndrim madhështor Jakubi alayhis salam, pa e të pru. Edhe ndaloj, ja hodhi këmishën dhe i erdi shikimi. Tha, qfarë po më thua birim? Se ishte vllai Jusufit, djali i vetë. Tha, o babaj, gjetëm Jusufin të gjallë. Tha, si e gjetët? Tha, të parin e botës, jo për këtë të pyta. Tha, si jo për këtë të pyte? Tha, nuk të pyta në statusin dhe pozitën e kësaj bote. Si e gjetëm me besim ke i madhi Zot? Tha, njeri unë më të mirë që më kanë pas sytë, i devotë që më pa fund, o babaj jonë dhe profeti madhi Jakub. Tha, për këtë të pyta. Tha, një jam i knajsh me fëmin tim. Se gjithmonë merakun e kam pas si po ma mban besimin ke i madhi Zoti, qofshin fal.
Vlezër motra ju të nderuar ju begatoft i madh i Zot. S'ka gjë më të dyshme, më të bekuar se sa imani. Tjerat pastaj do ikin me këtë botë dhe nuk ka vlerë shumica e tyre të çojnë vesë dhe të shkatrojnë jetën. Dhe i shkon gjithë se këtu e mbyll e mbyllim historinë e Jakubit e Jusufit alayhiselam. E kur i pret Jusufi atje, i futin pallatin mbretëror, u përqafu pa fund me babain e vet Jakubin alayhiselam, i kishte pa i madh i Zot, ato ishin penduar tani vëllezërit e vet. Zylihaja dhe ato ishin pendu, ishin këthyn rrugën të madhit Zot, prandaj është historia më e bukur, sepse gjithë personajet e mbyllin bukur, dhe babai, nëna dhe 11 vëllezërit bashkë me Benjaminin i bin sejdë, për respekt. Atëherë, siç kemi të regu u lejonte, tani s'lejohet i takon sejdë, vetëm për adhurim Zotit gjithësis, kur ranë gjithë sejdë, të tha, baba, qohu, Jusufi a.s. qohu, baba, dhe u quja Jakubi a.s. si një gigant i madhë, dhalike të uhilu rujaje min kabë, qatë gjallahu rabbi haqqa. Tha, baba im, të kujtohet kur isha i vogël që pash 11 planete apo 11 yje që mbën seshte bashkë me diellin dhe hënën, dielli e ti hëna është nëna ime, kurse 11 planetet apo yjet janë 11 vezit e mi që do bishin seshte, ja ku jeni unë seshte që u ngretët, e bëri Zoti realitet ëndrën e vet. Kush është i devotshëm dhe ecën rrugën e të madhit Zot, do i përfitoj mirësitë e pafundme të saj bote, do përfitoj mirësitë e pafundme të botës tjetër. Lezër motra të nderuara, ju begatoft i madh i Zot, na bof Zoti nga njerëzit e devotshëm në rrugën e drejtë. Amin ya rabbal alamin. Meditojnë në krijimin e qejve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e ti, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas?